e kemi edhe një hartë e shekullit 4-të ku shifet Dardania. Kjo është edhe... E shekullit 4-të është kjo harta? Po, kjo është shekullit 4-të, nuk është pra as hartë që është banë Kosovë, as në botën slave, por është prej Gottfried Schramm, një historian, edhe është libri i Shëniketës që unë kam magjistru. Shëniketa ka jetu 340 deri në 420. Edhe për jetën e tij shkruan Shën Paulini prej Noles në Itali, ka qenë dy herë me vizitu edhe i shkruan dy poema. I thot, a don mu këthy, apo don me nejt? Po, thot, e di se dush mu këthy në vendin ton, ku do të kalash për mes skupit, Dardanis, a i ka qenë i përsh në remision. Pra, është sot Bela Palonka. Pra, a i ka shkru 6 libra për kandidatët që jënë pakzu, edhe ka shkru himnin Te Deum Laudamus, që sot përdoret edhe këndohet në bërë botën. Pra, ne 340-420 kemi një kishtë organizume. Edhe liria fetare, dërë me thonë, dërë 313, gjdo forme krishtenizmit ka qenë endalume. Lirin fetare e ka thonë mreti Konstantin, pra 313, dërë në vitin 313, gjdo formë e krishtenizmit ka qenë endalume, janë persekutu, se mreti e Romës ka qenë edhe përëndi. Edhe pra të arsye, gjdo formë tjetër të përëndive, ose të zotnave, ka qenë e persekutume. Edhe në këtë kohë, shumë interesant, kemi edhe Shën Jeronimin, që ka jetu njëtën kohë me Shën Niketën, aje ka përkthy shkrimin shajt, Biblën, prej greqishtës në latinishte, qutë Vulgata, edhe kjo përdoret edhe si përkthim original. E Shën Jeronimi ka qenë prej Dalmacis. Dalmacia, nisa dhe njohim, nuk ka qenë slave. Slavet ka nërë qekullin e 7. Dalmacia ka qenë Delmatet. Pra muni profesor ma ka thonë se ka qenë fise Ilire, ku kanë jetu Ilirët. Kjo është krishtenizmi të ne shqiptarë. Shumë shpjegimi bukur, faleminderit. Kam një pyetje. Për paran, do më thanë, si mas të dërguarve, apostojve, profetve, ka pas shumë sinjale dhe mesaje direkte nga Zoti, do më thanë. Ndërsa, mas lindjes së Krishtit, mas ardhjes së fes mëslimane, do më thanë, na nuk kena një gju, diçka që vjen një mesaj të aman konkret. Dikush që thot kam komunikim direkt me Zotin, ose edhe mame e thanë nuk e besojnë. Pse ndodh, pse sot për shkakun që se del dikush edhe thot që shiko unë komunikoj me Zotin edhe më thot këto gjana, ai merret për budallat e njerëzit, do të thonë e marrin për idiot, ka luajt meç. Pse sot është ky fenomen ndërsa dikur na sot mas shumë vjetve ecim me sistemin e komunikimit të Zotit me njerëzit ndërsa sot nuk ka. Ç'a mendon? Pse? Zoti është shpall përmes Biblës, pra në besidhës vjetër dhe trejës, edhe ai është, për shembull, Biblia është një libër i shkruar 1300 vjet, ka 73 libra, dhe ne themi se shkrimtarët të cilët e kanë shkruar Biblën kanë qenë të inspiruar prej hyjit. Dhe më thanë ata e kanë shkruar fjalën e Zotit në mënyrën e tyre. Por nuk do të më thonë se Zoti edhe sot nuk na flet. Zoti na flet përmes shkrimeve të veta, Zoti na flet përmes natyrës, po e marr një shembull, thon një vajzë e kanë edukuar në bashkimin sovjetik pa fej. Edhe tash kanë dalë me shetit, edhe natyra ka qenë shumë e bukur. Edhe kanë thonë sa e bukur natyra. E vajza thot, po sa e bukur është ai që e krijoi, ai që e dha. Pra, ne sot Zoti na flet po ashtu përmes njerëzve. Na flet përmes nënës Tereze, ti mbytë dy persona të rëndësishëm që po kthehen. Nëna Tereze ka qenë një fjalë e hyjit, një shndrim i dashurisë hyjit në botën e tashme. Pra që quhet një nën e botës,
Edhe ajo, për shembull, pse është për mua Nana Tereza person shumë i rëndësishëm, sepse është i vetmi që ka fituar çmimin Nobel, asnjë shqiptar nuk e ka fituar, pra një shqiptare, edhe ajo është e gatshme ta shpjegon krejt Biblën në 5 gishta. Edhe mendoj se kishë mujtë me thonë, edhe Koranin mund të shpjegon. You did it to me. Vepra e nënës të reze është, you did it to me. Qka do ne që i bajmë njëri tjetrit, ne ja kemë bënë Zotit. Edhe kjo është feja. Kjo është burimi i jetës. Edhe me këtë, me im të lidhur me krijusit. Gjithë shka që është jashtë kësaj, është jashtë të krijusit, ose si që thash, është krim.